Përshëndetje. Jam përpara jush në këtë raportim të përjavshëm lidhur me masat dhe rezultatet e punës së strukturave të luftës kundër korrupsionit në administratën publike. Taskforca ndërinstitucionale antikorrupsion ka vijuar me inspektime dhe kontrole në institucionet të administratës publike dhe zyrat që ofrojnë shërbime ndaj qytetarëve. Trupa inspektore të Taskforcës antikorrupsion ka ushtruar kontroll administrativ dhe ligjor në qendrën kombëtare të cilësisë, sigurisë dhe akreditimit të institucioneve shëndetësore Tiranë, lidhur me respektimin e parashikimeve ligjore në procedurat e akreditimit të institucioneve shëndetësore, si dhe vlerësimit të standardeve të përcaktuara të cilësisë dhe sigurisë që duhet sigurohen nga këto institucione. Nga kontrolli janë evidentuar shkeljet në vijim, parregullsi dhe mangësi në mbajtjen dhe evidentimin e dokumentacionit ligjor në mos përputhje me respektimin e parashikimeve ligjore në procedurat e akreditimit të institucioneve shëndetësore. Institucioni, gjatë kësaj periudhe, ka kryer përpjekje minimale për nxitjen dhe ndërgjegjësimin e institucioneve shëndetësore për të filluar dhe finalizuar procedurën ligjore të akreditimit apo arritjen dhe mbajtjen e standardeve shëndetësore të miratuara nga Ministria e Shëndetësisë për ofrimin e shërbimit shëndetësor për qytetarët. Gjithashtu, janë evidentuar shkelje lidhur me vizitat e mbikëqyrjes së akreditimit, të cilat nuk kryhen rregullisht, periodikisht, çdo një vit pas akreditimit, sipas parashikimit ligjor të detyrueshëm, qëllimi i të cilit është gjithmonë vlerësimi i vazhdueshmërisë së plotësimit të standardeve për akreditim në kundërshtim kështu me legjislacionin në fuqi. Në përfundim të kontrollit janë rekomanduar 9 masa disiplinore. Vërejtje me paralajmërim për largim nga detyra, për drejtorin e institucionit, përgjegjësin e sektorit dhe 7 specialistë të sektorit të akreditimit dhe sektorit të cilësisë, sigurisë, menaxhimit të rrezikeve dhe të drejtave të pacientit. Janë rekomanduar gjithashtu dhe masa administrative për përmirësimin e veprimtarisë së institucionit dhe përmbushjen e detyrimeve ligjore. Gjithashtu, kontrole periodike vijojnë të ushtrohen dhe nga shërbimi i kontrollit të brendshëm të burgjeve. Në këtë javë janë referuar në prokurorinë e rrethit Vlor materialet procedurale në ngarkim të 6 punojësve të këtij institucioni për veprën penale të falsifikimit të dokumentave dhe shpërdorimit të detyrës përfshirë dhe drejtorin e institucionit të ekzekutimit vendimeve penale Vlor. Nga strukturat kundër korrupsionit në policinë e shtetit në javën që lan pas janë evidentuar 7 vepra penale në fushën e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës, duke proceduar penalisht 11 autor. Për gjitha rastet evidentuara nga strukturat për hetimin e korrupsionit, janë kryer veprimet hetimore dhe referuar në prokurori për veprat penale, korrupsioni pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike dhe për shpërdorim detyre. Dua të mbyll këtë deklaratë të sotshme me një falënderim dhe një inkurajim për të gjithë institucionet lizbatuese, të cilat vijojnë të punojnë, duke prodhuar rezultate gjithnjë e më konkrete në sfidën e përbashkët të luftës kundër korrupsionit. Si dhe ngjashtë, të ftoj qytetarët që të vijojnë e të na mbështesin me përfshirjen e tyre dhe denoncimet e rasteve korruptive që hasin në marrëdhënien e përditshme me institucionet shtetërore. Faleminderit.